Kandidati i Partisë Demokratike për qarkun e Beratit, zoti Astrid Velia, i pasi ka inspektuar zyrën e tij në urën vajgurore, ka zhvilluar një bashkëbisedim me banorët e kësaj zone, përgjatë së cilës është njohur nga afër me problemet e tyre. Kandidati Velia i ka premtuar se nisja e fushatës me investime dhe punë është modeli që do të ndiqet prej tij në 4 vitet e ardhshme. Unë si kandidat i Partisë Demokratike e kam nisur fushatën me punë, me investime në këtë krahin, po japim shumë konkret, duke arë ndim këtyre njerëzve për të rregulluar sa do pak infrastrukturën para zgjedhjeve. Po unë sigurisht që do t'jem dhe mbas zgjedhjeve, sepse jam nga ta njerëz që premtoj dhe bëj, më kam ardhur me një plan timin personal, të cilin po e bashkoj me planin politik. Së bashku me Partinë Demokratike, të bëjmë ato investime që kanë gelu pa bërë, ne do të vazhdojmë me shkollat mesme, kolegje, Poliçan, Skapar, Ujvajgurore, Kuqov, Berat, për të aktuar Beratin një krye qendër të punës, arsimit dhe mirëqendjes. Banorët e urës Vajgurore kanë vlerësuar kontributin e kandidatit Veliaj, duke e cilësuar atë si njeriu në fjalës së mbajtur. Si do i vi halli e këtyre që marrin një përkraje sociale, që nuk i mjafton të paguajnë vetëm korrendin? Ne do të heqim dorë nga përkraja sociale. Kërëm njëzë dhe në pune, hapim front e pune të reja, më mirë këto para që japim përkraja sociale të heqim për qindje në bankave, që ju të meri kredi, pa interes, se cili konkuroj në si përmarin e tithë lirë, sepse përkraja sociale është një virus shumë i keqë. Do të ashgojnë ke fmitë, do të rinë kafeneve, se po marim përkaje sociale. Ne do nëzisim punësimin. Po ujnë e ndotë, ujnë e pishëm, është jashtë standardeve të lejushme, e fjallës gjithë mikrobe. Me pak punë, me projekte, po mendoj që të gjithë fshatat e Beratit do jenë me ujtë të pishëm. Po ujtë të pishëm jo nga pushet, po nga i Bogovës ose në diku tjetër. Kështu që është imediat e ujë. Pasaj do filloj me vaditjen dhe me rrugët, rrugët e fshatit. Zotja Astrid Veliaj është një nga pjestarët e listës së Partisë Demokratike për qarkun e Beratit, a i e meriton të jetë deputet në Parlamentin Shqiptar, sepse ka të reguar deri tani me biznesin e ti që ditë të bej gjerat të mrekullushme, a i sfidoj, po jo them publikisht, burokracirat e tepërta të Bashkisë Beratit për universitetin, për rekonstruksionin e një godine, dhe me iniciativën e ti përtej këtyre burokracirave na beri, na pajisi me një universitet i cili vjen në ndim më shumë se 20% nevojave të qytetarve, pasi ka familje në nivel ekonomik jo të mjaftueshëm për të ndjekur fëmijët e tyre me universitet në Tiranë apo Gjetk. Prandaj ky është një dhurat që na keni bërë për qarkun e Beratit, pasi do t'jen më shumë student në kuadrin në rang kombëtar edhe me universitetin tuaj dhe do të rritet dhia. Zgjedhjet parlamentare të këtij viti janë patjetër fitore Partisë Demokratike, sepse Partia Demokratike, Qeverisja Demokratike e 4 apo e 8 vjetëve ka bërë të mundur prekjen e realitetit më të zhvilluar nga ana jonë. Rrugët, çdo bëhet për rrugët, për jugun, a do lidhet jugu. Më pëlqen ky bashkëbizetim, nuk e pëlqen mitingjet që bëjnë partitë. Është më mirë kështu, nuk e di, nuk e kuptoni. Boshti i jugut, që është lënë velabisht, ke ura, do filloj brënda mandatit. Dhe unë i premtoj që këto rrugët kryesore do të marojnë, po marojnë Dumre, Kuqov, dhe Berati do jetë një krye qëndë, një rotondo për gjithë jugun. Kemi disa boshte rrugët. Berat Fier, Berat Lushnje, Berat Elbasan, Berat Memalijej. Por kemi dhe rrugën tradicionale, Skrapar Kërqyr. Mos kujtoni se i harrojmë, është një rrugë tradicionale që në kohën e Zogut, dhe në dhe ata dhe dhe bëjmë. Velia i kërkojmë pështetin e tyre për të punuar së bashku, që për Beratin të njësë rruga e zhvillimit dhe e mirëqenies. Do të kenë influencë këtu në Berat për të mirën publike. E vetëm interes që kam të zhvilloj Beratin.
Mendoj që së bashku do të kërkoj votën, një vot popullore gjithë beratësve që të na japi 51% të votave për Partinë Demokratike. Sepse vota është ajo që na sjell financime, na sjell para nga buxheti për nevojat tona. Po unë kam ëndër beratim për ta bërë një mrekulli nga gjitha anët dhe me këtë ëndër vi këtu, por unë jam i bindur që edhe ju në mendjen tuaja keni nga një ëndër. Le të bashkojmë ëndrat së bashku ta bëjmë beratin. Në vijim të takimeve, kandidati Veliaj ka zhvilluar dhe një bashkëbisedim me banorët e fshatit Poshnje. Këtë të fundit kanë shprehur se do të mbështesin maksimalisht kandidatin Astrid Veliaj për të gjithë punën dhe investimet që po bën në këtë qark. Ne ndjekim zonë Astrid, unë kam ndjeko nëpërmjet rrjetit televiziv UTV. Jemi shumë krenar për ato që ka bërë, për gjithë ato punë dhe investime kote e fundit dhe atë rrugën që e premtoi në fshat atje dhe pam që ajo po përfundon. Dhe jemi krenar që Berati kandidon një nga bitet i më të mirë dhe besoj se do bëj shumë për qytetin e Beratit. Votën e kemi për Astrid Veliaj. Na po të marrë dy listat më të djathtë. Astridi është i vetmi që ka dhënë për qarkun e Beratit. Ka dhënë dritën e sy dhe ka dhënë universitetin. Gjatë gjithë 20 vite. E meritoni e kam këtë e kam në mënyrë absolute votën për Astrid Veliaj. Unë edhe agronom në Dash, punoj në këtë zonë dhe dëgjoj dhe qa thuhet. Them e ke votën në, pa hezituar. Për mua do ishte të ishe i pari në listën e PD-s dhe në dy listat më të djathtë. Dhe po, që meritoni, sukses e urime si gjenis. Po të njëjtë atë mendime ndaj me shoku parafolës, votën e kemi pra Astrid Veliaj. Ka i festuar për Beratin, kjo, puna është ku i feston të edhin votën. Ka dhenë, për japim. Qa mbil do korës, ka mbil do korin, kjo është e gjitha. Am qenë të universiteti këti, më ka pëlqyer shumë për punin që ka bërë. Se duket se është ajo shpisë i Washingtoni, universiteti, ka pëlqyer shumë. Dhe Allahu t'jam bërë mbarë. Astrid Veliaj, ne ka ndimuar së për zonën. Në përkrajnë. Gjallë besim si kandidatur? Po. Unë për Astrid Veliaj do votoj edhe do të jap hapur fare. Është një figur bindë se ka bërë shumë gjera për qytetin e Beratit. Në shumë drejtime. Dhe kam ndihmuar edhe shumë njerëz që i dim rrethana të shoj. Jo drejtim të arsimit, por edhe drejtim shumë gjërave pozitive që ka bërë për qarkun e Beratit. Fitore, thotë, i urojmë fitore. Ne ndoqim, ne ndjekim lajme edhe për ato që mori në intervistën atë, edhe që kishëm mbledhur kuadrin, të infermierëve, doktorëve, të që kishëm mbledhur, për ato që thotë, kemi besim, mund, kemi besim të. Mund të them vetëm se bravo qoftë. E njerë bravo qoftë.